Vazhdojmë udhimin ton dhe jemi nisur për Dubai sot, mezi po presim të mbërrim dhe është ai momenti që mezi e presim për të takuar miqtë tanë që ndodhen atje dhe jetojnë Dubajnë për ditë ndaj dhe e shohim dhe ne më pas Dubajnë për te syve të tyre. Dhe personazhi I radhës është mjaft interesant sepse është greke shqiptare, domethënë ku ka lindur në Greqi, në zemër të Greqisë e quan, pra besoj Athina si kryeqytet ose në zemër, nuk e di. Më pas është transferuar në Dubai, pra në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe e cila thot me krenari se ka punuar në Emirates Airlines për disa kohë, por ka hapur dhe syt, domethënë, për të pasur më shumë mundësi për mirësime profesionale, personale, ku ka nisur dhe rrugëtimin e saj në fushën e distribucionit dhe marketing si menaxher I përgjithshëm administrativ në një nga kompanitë prestigjioze në të gjithë Dubajnë. E kuptojmë Marcel, domethënë ngritja e saj, po gjatë gjithë kohës është vetëm në rritje profesionale, dhe gjatë gjithë kohës që ka ajo në Dubai, thotë se dhe ka kuptuar se është një ndër vendet më të mira ndonjëherë për të jetuar, e lumtur, e sigurt. Po për të gjitha këto dua ta ftoj në një lidhje direkte për të diskutuar. Ftoj Romina Lame në lidhje nga Dubai. Mirëmëngjesi nga Tirana. Si e gjejmë Dubajnë dhe ty sot, Romina? Shumë shumë mirë. Koha nuk është aq e mirë sot, por gjithsesi Dubai është gjithmonë ngrohtë. Po, shumë shumë nxehtë. A ndodh shpesh që koha edhe nuk është aq e mirë apo janë raste, po themi flagrante, të cilat nuk ndodh gjithmonë kështu? Në fakt, çfarë ndodh këtu është se është gjithmonë nxehtë. Gjatë dimrit është më normale, është ambienti më okay. Gjithsesi, gjatë harit çfarë bëjnë këtu mundohen, krijojnë shi. Mundohen të krijojnë? Po. Mundohen, po. Wow. Ja kanë arritur këtë mundimi? Ja kanë arritur këtë mundimi apo janë akoma në prova e sipër? Po. Shpesh ja kanë arritur, po. Romina, sa vite ka që jeton në Dubai, në mund të pues? Jam në Dubai 3 vite të fundit. Era këtu 2019-ën. Ka fund 2019-ën. Para se të filloj korona. Disa muaj para se të filloj korona. Po, e 2019-a dhe e mban mend atë momentin e parë të mbërritjes në Dubai, më pas fillimi I koronas, më pas ndoshta ke qenë në një periudhë vështirë për të vendosur për të jetuar atje. Por ti mund ma përshkruash më mirë këtë ndjesinë e takimit tënd me Dubain. Kur erdhe në Dubai, Dubai është një vend I të cilin ose dashurohesh me të ose nuk pëlqen fare. Shumë ndodh normalisht. Ka dhe njerëz të tillë që si pëlqen Dubai? Mendoj që ka. Jo, mendoja që jo, deri tani. Ka, po. Okay. Sepse është, e ke parasysh çfarë thon për New Yorkun që është shumë shpejt, edhe nuk fle 24 orë ndaj po. Është një ambient I tillë, kështu që jo të gjithë njerëzit përshtaten në ambient. Kur thua përshtaten, e ke? Mua më shumë. Jo, jam kurioz kur thua jo të gjithë njerëzit përshtaten, e ke për kulturën që ka Dubai, që duhet të përshtatesh kulturën, e ke për ritmin ndoshta që ka? Sigurisht për ritmin, sepse është shumë I shpejt, edhe kur them shumë I shpejt, flas për punën, për mënyrën e jetesës, për shembull arrin ora 1 e natës, edhe as nuk e dallon fare kohën se si kalon, janë distancat shumë të mbaja. Okej. Edhe ja është shumë aktiv, është vend shumë aktiv. Po, me sa po kuptoj unë, ka qenë një rastësi ndoshta takimi yt me Dubajn duke filluar punë fillimisht si stjuardese, pra me stjuardesë, me sa kuptova në Emirates Airlines dhe më pas vendose, ishe e bindur, rënë dashuri me Dubajn dhe vendose unë këtu do zhvilloj karrierën time dhe do rritem, apo kështu ishte thjesht një rastësi. Në fakt erdhëm në Dubai rastësisht me kuptimin se nuk e kisha planifikuar. Vajta tek një open day në Athinë. Okay. Për Emirates Airlines. Imagjinoj që isha mbi moshës, mbi maksimumit moshës, dhe me thënë ata e kishën dhe 28 vjeç, unë isha 29, atëre. Kjo që vajta dhe thash, okay, let's try. Kështë rastisi, gjithës si unë dësha të iki nga Greqia. Nuk ishe sigur që dësha të bi këtu, por dëja të iki, po, e kisha planifikuar që të iki.
Se ku do shkoja fizikisht nuk e kisha akoma. Okay. Sigurisht duke shkuar në një vend të tillë ka edhe këto përplasje kulturore, mund ta quajmë kështu. Ai ke hasur dhe ti dhe ke pas vështirë të përshtatesh në një vend me një kulturë ndryshe nga ajo që jemi rritur në Ballkan apo jo? Po, në Evropë. Është mentaliteti është ndryshe, gjithsesi nuk e dallon shumë në Dubai. Në vendet e tjera të shtetit, në kryeqytetin, let's say, në Abu Dhabi për shembull, e dallon më shumë. Nuk ndjeva asnjëherë këtu problem, pra nuk ndjeva keq. Jam rrafa, ose diçka është e vështirë, ose mos merrem mos mirëkuptohem me njerëz around. Mm-hmm. Që unë personalisht nuk e përjetova keq. Okay. E kam përjetuar shumë, ka ardhur shumë barë. Është paka shumë ajo që thatë dhe ju, që disa njerës përshtaten, dje mirë, disa njerës e kanë më të vështirë dhe vendosin të kthehen. Dhe është e qartë, por më bëri përshtypje ajo që the më parë, ose ajo që nga përshkrimi që përshkova dhe lexova, që është një vend i lumtur dhe i sigurt. A është e vërtetë se unë kam dëgjuar që Dubai është një ndër vendet më të sigurta në botë dhe më pa agresion, pa kriminalistik. Është e vërtet? Është vendi më i sigurt, vendi dytë më i sigurt në botë. Ose i pari, dhe i pari është Katari. Më duket. Nuk jam i sigurt. Më duket se ishte një vend tjetër në Australi. Nuk jam i sigurt, mos të njëjtë. Nuk e di, por Dubai mund ta them me siguri, se është shumë i sigurt. Si femër që erdha vetëm në Dubai, jetoj këtu me familjen time. Edhe normalisht e ke parasysh që është një stres. Po, kudo që shkosh, në Evropë, në Amerikë, në çdo vend. Kriminaliteti është shumë lart atje. Dorse këtu nuk flem edhe hapur ndark. Okay. Edhe nuk ke asnjë gjë që shfrik, ka kamera kudo, nuk ka polici, nuk është kjo ndjesia frikës ose kjo ndjesia kontrollit. Por gjithsesi kudo që të shkosh, çfarëdo që të bësh, je i sigurt edhe flas si femër tani, edhe si person përgjithësi, po akoma më shumë si femër. Je i sigurt që asnjëherë nuk do të ngacmoje, asnjëherë nuk do të bezpise, edhe në qoftë se do diçka e tillë, je i sigurt që do bëjnë diçka me si s'vend. Shkove në Dubai si stjuardesë dhe e shef veten tashmë menaxhere të përgjithshme një kompanie. Si ndodhi kjo? Si të dëshira pikërisht sepse është këndruar po themi dhe profil, jo vetëm në rritje, po këndruar profil. Në fakt, nuk kam ndruar profil. Të shpjegoj se si ndodhi kjo. Studimet e mia janë në ekonominë internacionale dhe europiane. Europiane, po. Kështë puna ime në Greqi ishte në biznes që kur ishte shumë ere. Okay. Punoja në business administration do gjako, para se të vi në Dubai. Tani, rasti Emirates ishte thjesht për mua ajo deve që duhet hapja që të vija në këtë vend edhe të stabilizohesha. Nuk ishte karriera ime me siguri, edhe vendosa të vi edhe të punoj si stjuardesë sepse ishte një variant shumë mirë për mua të stoj në këtë botën, të marrë këtë eksperiencën. Okay. Që nga fillimi të përkova ofertën e punës, e kisha vendosur që do përfundoj kontratën e parë edhe pastaj do vazhdoj me punën time normale, e cila është business administration. Këtë bëj, këtë dashuroj, kështu që nuk ndryshova profil, thjesht erdha qik më shpejt se sa e mendoja, me shkak të COVID. Erdha pra në ambientin tim. Okej, okay, flasim pak për Dubai, jam kurios, sepse ne duke parë nga larg mendojmë që dita në një Dubai e kuptova nga ju që është e shpejt, duhet vraposh, nuk kupton orën kur kalon. Por ai antier si turist në atë vend, a ecën shkon për një punë në një punë tjetër dhe ndalon të shohësh një ndërtesë të me një arkitekturë të veçantë, a të del koha të pushosh, a të del koha të shkosh në kafe, si është dita e zakonshme në Dubai? Tani vitin e parë më si s'vën, gjithçka në Dubai duket shumë, duket ekstra. Gjitha ndërtesat janë super të gjata, të larta, ambienti është shumë ndryshe.
tani të themi të vërtetën, 90% ambientit të Dubajit është artificial. Po. Po, okay, është ndërtuar po. Është ambient shumë i bukur, ka lagje shumë të bukura, ka normalisht edhe lagje që janë më industriale dhe nuk shkon atje, por gjithsesi gjitha janë artificial. Që vitin e parë kur je këtu, pavarësisht aje turist vërtet ose ke ardhur për punë, gjithçka duket ndryshe. Ndryshe nga Evropa, shumë ndryshe nga Evropa. Mm-hmm. Që ndihesh si turist. Mbas të kohë e ke parasysh, jam suar, jam ambientuar, që nuk dalon më. Nuk të bën më përshtypje normalisht. Nuk të bën përshtypje, po besoj që ndjesia ngele mirë për atë vend apo jo. Si? Nuk të bëm përshtypje sinqere, por ndjesia mbetet e mirë për atë vend edhe s'u jetosh sa e qeshe. Po, me si s'vën. Kush nuk do dëshiron të jeton të gjithmonë me një ambient të bukur, të këndshëm, e ke parasysh, është absolutisht normale. Në një ambient të veçantë. Shumë pozitiv. Dhe për sa i përket këtyre lokacioneve, cilat janë ato më kryesore? Tashmë dinë në 3 vite besoj e ke vizituar Dubajin dhe doja të dija nga ty se cilat janë ato lokacione që ti do na sugjerohet mos lëm pa parë kur timi në Dubaj. Okej, në rast të parë është Burj Khalifa edhe Dubai Mall. Është ajo lagja atje rreth Khalifës, që është shumë e bukur në përgjithësi edhe normalisht nëse vjen në Dubaj. Në qofë se vjen në UAE, në përgjësi, duhet shkosh, me se zbë, se nuk ka kuptim ndryshe. Kjo është e para, po. Po, kjo është e para. Pastaj, there are anglisht, në vjen naturalisht, në më falë. Ok, së përshka problem, së përshka. Shumë i të lakë që përshka. Pastaj, me se zbë, është Burj Al Arab. Nuk është e njëjtë si Burj Khalifa, do me thënë, nuk është aq e lartë, po është në breg tetit. Ah, okay, është pamja që ka. Po, i është tek një nga fotot që ju kam dërguar, duket edhe është një lokacion që çdo turist duhet të vizitojë. Tani, para 2-3 muajsh, në qoftë se nuk të poj, është hapur një muzeum i ri, që është the Museum of the Future. Muzeu i Sahartës. Po, le të themi. Parashikojnë gjërat. Është shumë interesante. Është shumë afër Burj Khalifës. Okay. Well. Edhe pastaj janë disa vende tjera si që është për shembull The Frame. E them ashtu siç mund ta gjejë dikush në Google, right? The Frame, që është në fakt është si një kornizë, është si një ndërtesë. Po. Po, si kornizë fotografie, po. Shumë interesante. Nuk ka diçka. E ke parasysh të këto vende? Për shembull, në Dubai Mall, në Burj Khalifa, mund të shkosh për të ngrënë, për shopping, edhe të shikosh vërdall, okay. Janë disa vende të tjera që nuk ke diçka specifike për të bërë. Gjithsesi është pamja. Po. Janë foto. Ka pamje shumë mirë, pra. Domthon, edhe ata të cilët janë pak ditë në Dubai, sigurisht që mund të shijojnë edhe një pamje të jashtëzakonshme përposa atyre që shijoni ju që jetoni dhe keni vite që jetoni atje. Ne duam të falenderojmë jashtëzakonisht shumë që ishe pjesë e bordit të Boeing 104.6 dhe që ishe në këtë udhtim tonë. Ne po nisemi, po shkojmë drejt Dubajit. Faleminderit shumë. Dhe të urojmë vetëm suksese në rrugtimin tënd. Faleminderit shumë. Dhe shumë urime për një javë shumë të bukur në Shqipëri. Faleminderit. Do shihemi në Dubajit. Do flasim atje. Gjithë të mirat, miropafshim. Miropafshim, faleminderit. Faleminderit. Shkëputemi dhe nga Romina me këtë energji krejt pozitive dhe për e pam Dubajin çik më nga afër, pra plot vende. Kemi thënë Dubaj ka shumë për të ofruar, por mendoj të lëm të flas pak Jenniferin tani, Jennifer Lopezin. Ajo ditë flas mirë. Se meqenëse Dubaj Jenniferi shkojnë bashkë me njëra tjetrën, do rikthehemi për të folur ende për gjëra të tjera.